Teatri dëmton godinen dhe kryeministrisë dhe kuvendit, por jo teatrin kombëtar. Drejtoria e përgjithshme e doganave është jashtë funksionit. Pasojat e termetit pezullojnë shitblerjen e apartamenteve të pasigurt, njerëzit kërkojnë shtepi, njekateshe me qera. Banoret e Tiranës të braktisur nga Bashkia, qytetarët në zonën e freskut, qytetit studenti dhe kombinatit kërkojnë vlerësime për dëmet që kanë pësuar. 28 shkollat dëmtuara, 11 prej tyre vetëm në Tiranë. Ministria shtyn rifillimin e mësimit në kryeqytet dhe Durrës. Procesi nis në 9 dhjetor. Shikues nderuar, ju përshëndes, do t'jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16, do të ecim menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Termeti me magnitudë 6.4 ball nuk ka kursyer as institucionet shtetërore. Pasojat janë ndier edhe në godinën e kryeministrisë dhe të kuvendit, ndërsa Teatri kombëtar nuk ka pësuar asnjë dëmtim. Godina e Teatrit kombëtar nuk është prekur nga termeti 26 nëntorit, duke mos lënë asnjë më të lehta të suvatimit. Përkundrazi, ky objekt po përdoret për të mbledhur ndihma për qytetarët që kanë mbetur pa shtëpi nga lëkundjet sismike të 6.4 të shkallës Richter. Por ndryshe nga Teatri, që prej kohësh kërkohet nga qeveria të prishet, termeti nuk ka kursyer institucionet e tjera shtetërore. Godina e qeverisë ka pësuar krisi si pasojë e lëkundjeve të forta të një jave më parë. Siç vërehet në këtë pamje, në anë të objektit të kryeministrisë, ka pësuar dëmtime, por jo me pasoja të rënda. Prej 2 termeteve në 21 shtator dhe 26 nëntor, më shumë është dëmtuar kryesia e kuvendit si brenda ashtu dhe jashtë godinës, por drejtuesit e këtij institucioni kanë marrë masa pasi grupet e punës po punojnë për riparimin e dëmeve. Në godinën e drejtorisë së përgjithshme të doganave është vendosur shiriti duke e bërë të domosdoshme evakuimin e punonjësve. Sipas inspektorëve të Institutit të Ndërtimit, objekti ka pësuar dëmtime të mëdha strukturore. Nga drejtuesit e këtij institucioni aktualisht janë marrë të gjitha masat për evakuimin e punonjësve në godina të tjera. Gjithashtu është kryer edhe transferimi i servave pranë zyrave të Akshit, si dhe është kryer zhvendosja e sektorëve kyç pranë zyrave të disponueshme në gjendje pune. Një godinë autostradë në Tiranë-Durrës është shembur pak minuta më parë me shpërthim të komanduar për shkak të dëmeve të pariparueshme që pësoi nga termeti, ndërsa një godinë tjetër ngjitur me të nuk ka mundur të shpërthejë, edhe pse ishte lajmëruar se do të ndodhte në të njëjtën kohë. Kolegja Sonila Musaj ndodhet pranë këtyre godinave, njëra prej cilave e shembur. Sonila, u fol se do të ishte një shembje e një trajtshme me eksploziv, çfarë nuk funksionoi? Në fakt, Gjoj, pa çka se është folur që do të shëmbej në mënyrë të një trajtshme, forca gjenjere kanë vendosur që shëmbjen e godinave ta bëjnë një nga një, si fillim të shëmbnin godinën 3 katëshe dhe më pas të shëmbnin edhe godinën 5 katëshe, i cili është shumë pranë afër godinës 3 katëshe, i cili u shëmb në mënyrë të kontrolluar me lëndë plasëse dhe në fakt shëmbja e kësaj banese 3 katëshe është realizuar pa ndonjë incident dhe ka shkuar sipas parashikimeve të ekspertëve të gjenjës, të cilët kanë vendosur lëndën eksplozive në këtë banesë. E qartë. Mirë, Sonila, të falenderoj për këtë raportim direkt. Mirë, shikues nderuar, do të ecim më tej. Termeti i fuqishëm i 26 nëntorit ka pezulluar shitjen e apartamenteve në Shqipëri. Eksperti imobiliar Lefter Sila e pohon këtë situatë, ndërsa sqaron se ka një kërkesë të lartë për banesa me qera në zonat larg qendrës së termetit. Tregu i shitje blerjes së banesave në Shqipëri aktualisht është pezulluar. Ekspertët imobiliar shpjegojnë se kjo situatë ka ardhur pas tërmetit të fuqishëm të 26 nëntorit, ku shkatëruan me qindra pallate. Tashmë edhe ata qytetarë që kishin në plan të blenin një apartament duket se kanë ndërprerë procedurat përkohësisht. Për ndryshim të çmimeve në këto momente nuk mund të flasim, sepse ka rënë tani kërkesa për të blerë, ka një stopim të tregut, duhet të kalojnë 2-3 muaj, 5 muaj që të shohim se çfarë tendence do ketë tregu imobiliar. Sigurisht direkt nga tërmeti. Eksperti Lefter Sila deklaron
se qytetarët tashmë po kërkojnë shtëpi të vogla me qira ose pallate me pak kate, ndërkohë ata që kanë më shumë mundësi ekonomike po blejnë vila private. Vëmbrem se është shtuar shumë kërkesa për qira në zona të sigurta, edhe shumë njerëz nga Durrësi për shembull kërkojnë vinë në Tiranë, po ajo që më bën përshtypje është se duan në pallate të vogla me lartësi të ulët, jo në pallate të mëdha. Një lloj tjetër kërkese është nga ato që janë në gjendje më të mirë ekonomike, të marrin vila, sepse vila konsiderohet më pak, më e fortë, më e qëndrueshme. Ndërkohë, për sa i përket çmimit të shitjes, ekspertët shprehen se tashmë është ende herët për të parë efektet konkrete dhe do të duhen disa muaj para se të ndjehen. Zyra qendrore e operacioneve për menaxhimin e fatkeqësive natyrore ka bërë publike të dhënat deri tanishme për zonat e prekura nga termeti ku bëhet me dije për Durrësin, Tiranën, Lezhën, Dibrën, Kuksin, Fierin, Elbasanin dhe Beratin, të dhëna statistikore sa i përket dëmtimeve. Në total rezulton se janë 1183 shtëpi të shembura, 558 pallate të dëmtuara rënd dhe një seri objektesh të tjera. Zyra qendrore e operacioneve për menaxhimin e fatkeqësive natyrore publikoi të dhënat e fundit ku rezulton se në total janë 1183 shtëpi të shëmbura, 551.497 të dëmtuara rënd dhe 3569 shtëpi të dëmtuara lehtë. Se i takon pallateve, 558 janë të dëmtuara rënd dhe 337 të dëmtuara lehtë. Aktualisht, nga strukturat shtetërore janë përllogaritur paraprakisht dëme në Durrës, Tiranë, Lezhë, Elbasan, Kukës dhe Dibër. Kemi një shifër në total prej 558, ku kemi Durrësin, 35, Tirana, 461, Lezhë 56, Kukës 4, Dibër 1, Elbasan 1. Pallate të dëmtuara lehtë 337 dhe në këtë kategori kemi vetëm Tiranën me 330 dhe Elbasanin me 7. Ndërkohë, qytetarë të evakuuar janë rreth 3975 persona, ku pjesa më e madhe e tyre janë të akomoduar në hotele. Kemi 2669 qytetarë, të cilët janë të strehuar në strukturat hoteliere në Durrës, ndërsa në strukturat hoteliere të qarkut Lezhë kemi aktualisht 1306 qytetarë. Ministria e Brendshme informon gjithashtu se deri më tani është ndërhyrë duke prishur 23 objekte, të cilat përbënin rrezik për banorët, ndërkohë lista e objekteve për të prishur është e gjatë, përfshirë këtu edhe një shkollë në Thuman. Termeti i 26 nëntorit ka sjell pasojat ndryshme sociale në kryeqytet. Në zonën e freskut, banorët e pallateve të dëmtuara vijojnë të bëjnë apel ndaj autoriteteve për vlerësim objektesh, ndërsa në qytetin Studenti ka akuza për abuzime me dëmtimet në objekte. Në këtë pallat në zonën e freskut jetonin më shumë se 50 familje para termetit të 26 nëntorit. Pas asaj dite, për shkak të dëmtimeve, kanë mbetur vetëm 6 familje. Ne jemi me frikë, gjithë terrorizuar, punët i kemi lënë, jashtë po rrim, presin ku po vi Bashkia, na gënjejnë për ditë do vim dhe nuk po vinë. Thonë se pallati është i pabanueshëm, por nuk kanë përgjigje nga autoritetet. Kolonat e 3 kateve poshtë nuk janë parë. Ne nuk kemi parë njëri që të vi nga Bashkia të shohi kolonat poshtë. Janë përdorur elemente që nuk lejohet në përmuret e pallateve të bëhet me këto. Janë ato të betonit, ato bloqe që quhen. Ju e shikoni vetë sa do me ka pallati, po thuaj se për ne është i pabanueshëm, po ne s'kemi ku të shkojmë. Por administratori i pallatit nuk mendon kështu, ndaj dhe debatojnë për qëndrueshmërinë e godinës. Një apel ndryshe vjen nga pronari i kësaj ndërtese në kombinat, të cilës i është vënë shiriti. Këtu është rrugë kryesore dhe janë shtëpitë e tjera afër, janë dhe banorët e tjerë në rrezik, se këtu ka kalamaj, kalojnë fëmijë të vegjël që kalojnë me bicikleta, lozin. Ndërsa në godinën 15 në qytet Studenti, banorët thonë se s'ka dëmtime, por autoritetet nuk e vlerësojnë kështu. Inxhinieri ka thënë që është e banueshme. Pas 3 ditësh kanë ardhur më saktë dije, kanë ardhur nga drejtoria dhe kanë thënë që këtu është e pabanueshme. Do na nxjerrin për shkak të termetit apo na nxjerrin për studentët. Në Tiranë prej termetit janë shembur 131 banesa dhe 1311 janë dëmtuar rënd.
Po ashtu janë 461 pallate të dëmtuara rënd dhe 20 janë të pabanueshme. Pallatet e njohura në zonën e Shalvareve kanë pësuar dëme që prej tërmetit të 21 shtatorit, por tani u janë mbivendosur edhe pasojat e tërmetit fundit. Banorët kanë nënshkruar një peticion ku kërkojnë një grup inspektimi, ndryshe do të largohen nga banesat. Ky pallat në zonën e Shalvareve në Tiranë është dëmtuar që në tërmetin e 21 shtatorit, por tashmë u mbivendosën edhe dëmet nga 26 nëntori. I ndërtuar në vitin 53, pallati ka pësuar dëmtime në pjesën e çatis ku kanë rënë oxhaqet, ndonse kishte nisur puna për të restauruar nga Bashkia e Tiranës, tërmeti i fundit e gjeti të papërfunduar. Banorët shprehen të shqetësuar pasi ende nuk është inspektuar nga autoritetet. Duam nga autoritetet vinë të shikojnë stabilitetin e kësaj strukture, këtij pallati. Ka probleme apo jo? U bën 9 ditë akoma nuk kanë ardhur. Dëmtime ka pësuar edhe pallati ku ka jetuar ish kryeministri Fatos Nano, në të cilin jetojnë 71 familje. Banorët kanë nënshkruar një peticion drejtuar autoriteteve për ta inspektuar, ndërsa sipas administratorit të pallatit ata po braktisin shtëpit. Ka ca që kanë, po s'kan mundësi ku të shkojnë, si pari jam unë, po s'kam shtëpi tjetër. Ndërkohë që nuk ka përfunduar vlerësimi i banesave, në Tiranë janë dëmtuar 5544 objekte. Pjesë e objekteve të dëmtuara janë shtëpi, pallate, shkolla, kabina elektrike, si dhe qendra shëndetësore. Zëndës kryeministri Erion Braçe ka denoncuar në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë faktin se në Tiranë, siç u shpreh ai, janë sharruar kolonat e garazheve të disa pallateve për t'u strehuar. Në mbledhjen që drejtoi vetë, Braçe tha se duhet marrë një vendim teknik për shtesat e pallateve. Veç pallateve që janë dëmtuar nga tërmeti, problem paraqesin edhe shtesat në pallatet të ndërtuara para viteve 1990. Shqetësimi u ngrit në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë që drejtohej nga zëvendës kryeministri Erion Braçe. Numri 2 i qeverisë shkon më tej duke kërkuar edhe përgjegjësi për zyrtarët që e kanë lejuar një gjë të tillë. Mbajnë përgjegjësi gjithë zyrtarët që i kanë bërë këto gjëra. Atje ku janë pa leje, po prapë duhet mbajnë përgjegjësi ata që i kanë bërë këto gjëra. Dhe në fund fare duhet marrë një vendim teknik se çfarë do të bëhet me këto shtesa që rrezikojnë një pallat me 5 kate tërësisht. Sa i përket ndërtuesve, 12 për tyre janë paraqitur në Durrës për të riparuar pallatet së dëmtuara, ndërsa zëvendës kryeministri Erion Braçe tërheq vëmendjen për Tiranën, ku me sa duket, Erion Veliajt nuk janë bindur ndërtuesit. Për Bashkinë e Durrësit, dje kanë shprehur gatishmërinë 12 pronar që të investojnë në rikuperimin e dëmeve. Nëse në Durrës janë paraqitur aq sa shtoni ju, në Tiranë nuk është paraqitur kërkush. Pavarësisht edhe këtu, ka dëmtime jo as të shkallës si në Durrës. Ndërsa për familjet e viktimave, këtë të mërkur përfundon akomodimi i tyre në banesat e reja. Braçe tha se brenda muajit duhet përfundojë edhe zhvendosja e njerëzve nga hotelet drejt shtëpive me qira. Në mbledhjen e qeverisë, zëvendës kryeministri kërkoi që të ndërhyet edhe në zonat rurale, në kushtet kur deri më tani vëmendja ka qenë e përqendruar në ato urbane. Ministria e Arsimit ka vendosur të shtyjë për në datën 9 dhjetor nisjen e shkollave, shkak është bërë dëmtimi i disa institucioneve arsimore. Rezulton që në Nder gjimnazet edhe Sami Frashëri, rikonstruktuar pak muaj më parë, është dëmtuar sërish, ndërsa probleme ka edhe në Durrës, Elbasan, Kukës edhe në Lezhë. Përveç fshatit Pez, që shkolla ka dalë komplet jashtë funksionit, në fakt janë disa shkolla aty që kanë dalë komplet jashtë funksionit, nuk ka shkollat e tjera që kanë dëme për t'i nxjerrë komplet jashtë funksionit, por ka mjaftu shumë shkolla me dëme mesatare që nuk mund të rihapen nesër, kështu që në Bashkinë Tiranë mësimi rifillon me datë 9 dhjetor. Kopshtet dhe shkollat private duhet të marrin një konfirmim nga Instituti i Ndërtimit para se të rihapen. Por nuk është vetëm shkolla e Pezës e dëmtuar. Sami Frashëri, i rikonstruktuar dhe e reklamuar me bujë të madhe nga kryetari i Bashkisë, është dëmtuar rënd nga tërmeti. Nxënësit janë detyruar të zhvillojnë mësimin te lidhja e Prizrenit. 4-5 fusha të tilla, ishte vetëm çështje kohe që edhe te Samiu të vijej dorë. Edhe në shkollën e Minduraku nuk mund të zhvillohet mësim për shkak të dëmtimeve. Tërmeti i 26 nëntorit ka shkaktuar dëme edhe në shkollën 9 vjeçare e Minduraku në kryeqytet.
Problemet e kësaj shkolle janë kryesisht në bashkimin e godinës së vjetër me atë të ren. Në total janë 11 shkolla të dëmtuara në Tiranë, ku një tashmë është shembur. Në Durrës është shembur tashmë shkolla e Thumanës, për shkak të dëmtimeve të shumta, ndërsa edhe për shkollën e Babameto në Durrës është marrë vendimi për ta shembur. Sipas shtabit e emergjencave janë 28 shkolla të dëmtuara, nga të cilat 11 në Tiranë, 5 në Lezhë, 3 në Kukës dhe 9 në Elbasan. 7 pallate janë planifikuar për të shembur në qytetin e Laçit për shkak të dëmtimeve të pariparueshme. Banorët kanë nisur të marrin orën ditë deri tek dyert e dritaret për të strehuar diku tjetër. Kryqi i kuq në kat të parë tregon se ky pallat do të shembet. Të tillë në Laç janë 7, ndaj banorët po tentojnë të shpëtojnë çdo mundin. Tu ecë më shumë të prishme, po ajo më ecë punona që janë materiale të mira më ecë. Po marrin nga orën ditë shtëpiake deri tek dyert e dritaret. Po morrim rrova, ku dinë rrova të shkreta, i kena vjet me lek. Të njëjtën gjë po bëjnë dhe pronarët e 40 bizneseve që ushtrojnë aktivitet në katet e para të këtyre pallateve. Janë 40 biznese, janë 40 familje që hanë, e jetojnë me këto, është ndërtu jeta në bazë të në bizneseve, dhe ne falimentojmë fare kështu. Do të kishë bërë siguracion në shtet, ke firma private. S'kom siguru vetën livet. Thonë se tërmeti u shkatërroi investimin në një jetë, ndaj tani presin ndihmën e shtetit. Premtimet e qeverisë për rimëkëmbjen e shpejti kanë dëgjuar, por mos besimin e kanë. Pres me fjalët e shtetit dhe me këto thonë se po tani ku e dim ne tani vetë Zoti në qiell e shtetin tokë thonë një fjalë. Më të shumt janë banorët e pallateve apo shtëpive të dëmtuara për të cilat ende nuk ka vendim. Këta banor të lagjes 1 prej një jave që ndrojnë në çadër ose makinë, nga ku i bëjnë roje shtëpive dhe presin mbërritjen e ekspertëve. Jetojmë të gjithë në këtë çadër, dikush nëpër makina. Për arsye sepse pallati është shumë i dëmtuar dhe është i shpallur i pabanueshëm. Në situatë ngjashme janë qindra banor të qytetit të Laçit që po përjetojnë momente të vështira pas tërmetit të 26 nëntorit. Një javë pas tërmetit në Thuman, qytetarët vjojnë të jetojnë mes dhimbjes dhe pasigurisë për të ardhmen, ndërsa goditja psikologjike është gjithashtu e madhe. Televizioni Ora ka qenë i pranishëm në një prej familjeve që u nda në gjysmë si pasojë e tragjedisë. Bujar Cuka humbi bashkëshorten Fatmira dhe djalin e tij 18 vjeçar Sardin, ndërsa Makthit i shpëtoi vajza Egi, duke pranuar se banesa e tij ka patur dëmtime që prej tërmeteve të mëparshme me dhimbje, ai apelon që shteti të vërdorë mbi këtë situatë. Jemi në fakt në Thuman, eksaktësisht një javë pas tërmetit të tmerrshëm të 26 nëntorit. Sikur se shihni, vijon puna e makinerive të rënda dhe mjeteve të IKMT-s për shkatrimin e atyre banesave të cilësuara si të pabanueshme. Është në fakt një atmosferë gri jo vetëm nga moti, por ashtu edhe nga gërmadhat. Një panoram as pak e pëlqyeshme që vjen pas një tërmeti që ndau fatkeqësisht jo vetëm pallate në gjysmë, por edhe familje. Thumana ishte një nga 2 zonat më të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit, teksa lëkundjet morën 25 jetë njerëzish. Një javë pas tërmetit situata është ende e zymt, heshtje që thyet vetëm nga makineritë dhe mjetet e rënda që rrëzojnë plotësisht godinat e pabanueshme. Bujar Cuka humbi gjysmën e familjes kur po zbarte e marta e 26 nëntorit. Në rënoja mbetën bashkëshortja e tij Nder, Fatmira Cuka, 44 vjeçare, dhe djali Sardi, 18 vjeçar. Me dhimbje, bujari tregon se si arriti të shpëtojë nga një çar në muret e përmbysura të shtëpisë, teksa nga katastrofa shpëtoi edhe vajza, e cila në momentet e tmerrit ndodhej në Tiranë pranë gjyshërve. Në çastet e fundit, nëna përqafoi të birin instinktivisht, pozicion në të cilin u gjetën pas 13 orësh gërmime në gërmadha. U shem pallati komplet, u fikën derë errësirë. Unë fati më futa poshtë derës, edhe se si kam dalë aty ishte shem korridori panelet. Vajta deri jashtë, suapte deri jashtë, gjeta një birë në mur. Edhe futa në birë aty. Dole të bërtit. Në emër djalë emër nusës bërtit, asnjë lloj përgjigje, asgjë hiç.
Dole për jashtë, të mush me njerë, pastaj qa me pa, i nëzorëm, erdhëm në 5 ditë si gjetën, i kanë gjetë nusën time, kanë gjetë si për djallit tim, i kështë edhe kratë si për djallit, të mëroj djallin, i kanë gjetë të 2 vdek. Kjo është qatë thamë tjetër, nuk kam qatë thamë. Unë kam marrë fund, në përshkatur kretë, kam në i vajzë kam paskër prindëm i në Tiranë, që që cishta edhe ajë, të botet, mërë të fund gjithë shka, qatë thamër. Tjetër ma, këto janë fjallet. Tragedia mund të ketë qenë edhe paralajmëruar, pasi 3 godina në Thuman kanë patur dëmtime edhe nga termeti i 21 shtatorit, por për to nuk ka patur një përsektim të qartë, nëse ishin ose jo godina të pabanueshme. Në dhimbje, bujari bën thirrje autoriteteve që të vënë dorë mbi këtë gjendje. Shtetit veproi shteti, sa të thamë dashëm. Mirë, shikues Nder, do të shkojmë me pamje direkte për të parë një tjetër shembje me eksploziv. Janë pamjet direkte që vinë nga Shkozeti, është ekzekutuar me sa duket shpërthimi me eksploziv, mbetet shihet pas tymit se sa e suksesshme ka qenë shpërthimi i kontrolluar dhe ndoshta do duhet një saktësim nga ekspertët në rast se kanë arritur të rrëzojnë godinën. Mirë, do të ecim më tej me tjera zhvillime, me sa duket mund të ketë qenë i pasuksesshëm fakt shpërthimi i kontrolluar, gjithsesi më shumë detaje do t'i kemi vetëm pas pak edhe nga kolegët që ndodhen në terren. Do të ecim me të tjera zhvillime. Termeti i nëntorit shtoi numrin e qytetarëve që kërkuan ndihmën e mjekëve psikiatër. Mjekët thonë se gjendja e ankthit dhe frikës shkaktuar nga ngjarjet sismike mund të kërkojë kohë, por duhet që secili të rikthehet normalitetit. Një javë pas tërmetit, kryeqyteti është rikthyer normalitetit. Por pavarësisht kthimit tek rutina, ngjarja e 26 nëntorit vijon të mbetet temë çdo diskutimi. Lëkundit e forta të tokës të martën e kaluar shkaktuan një pak panik tek qytetarët. Shumë prej tyre braktisen për disa ditë shtëpit, duke shkuar tek të afërm larg Tiranës. Një javë pas ngjarjes tragjike, thonë se ndihen më të qetë, por i frikësohen rikthimit të lëkundjeve të tjera. Mbrëm jemi kthyer ke shtëpia jonë. Dhe si ndjeni tani aty? Po tani frika ekziston, po pak më të shliruar. Tani jam më mirë se ditët e tjera. Sepse ditët e tjera flija me frikë, sepse binin tërmetet 4.7 dhe unë dridhesha. Tani vetëm mbrëm ka fjeta mam. Tronditjet janë, qetësia nuk është, a ka më se sa qetëso takat, qetësa mine? Fëmijët s'kanë marrë vesh asgjë, fëmijët shqyr Zotit, sepse nuk u alarmuam ne të mëdhenj dhe fëmijët nuk kanë kuptuar asgjë. Të ndodhur në gjendje të rënduar psikologjike, shumë nuk nguruan të trokasin në dyert e mjekëve psikiatër për të kërkuar ndihmën e tyre. Po ka pasur goxha interes të shtuar, do thoja, frikë për të ndenjur vetëm, frikë për të ndenjur në ambiente të mbyllura, nevojë për të qenë në një grup më të madh, problemet pagjumësisë, problemet të oreksit. Mjeku në Lidemi apelon prindrit të tregojnë kujdes për fëmijët që kanë përjetuar tërmetin. Mund të rikthehen disa sjelljeve shumë më të hershme në moshën e tyre. Dhe është e rëndësishme që prindrit apo njerëzit që qëndrojnë afër të mund të pikasin këto ndryshime dhe të mund të referojnë pranë shërbimeve të duhur. Kalimi i gjendjes së ankthit dhe frikës mund të kërkojë kohë, por mjekët thonë se secili duhet të rikthehet në funksionet apo detyrat e mëparshme. Ti kushtojmë vëmendje njëri tjetrit, pra të rrinë afër me njëri tjetrin. Është e rëndësishme që del nga dalë të rimarin ato funksionet e mëparshme në të përditshmën e tyre. Në të tilla ngjarje, sipas ekspertëve të shëndetit, është me rëndësi ruajtja e qetësisë dhe menaxhimi i stresit.
Televizioni Ora ishte në epiqendrën e një prej lëkundjeve të forta të tërmetit dhe pikërisht në kepin e Rodonit. Mbi 20 banesa janë të pabanueshme, ndërsa qytetarët thonë se nuk mund të qëndrojnë në shtëpi pasi lëkundjet më të vogla ndihen. Fshati Shetaj është pika më ekstreme në kepin e Rodonit, e cila 2 muajt e fundit është kthyer në epiqendër të lëkundjeve të forta nga tërmetet. E konsideruar si atraksion turistik dhe edhe me koncesion nga qeveria, zona i është nënshtruar varfërisë. Lëkundjet e 26 nëntorit e kanë vështirësuar më shumë jetesën në këtë fshat, ku dëmtimet janë të shumta. Qarje murësh, hullës e vatimesh, tavanësh, shpresojmë nga shteti, unë me qinollë me balit, e pabanueshme. Si mas qadët, arrim qadët. Grupet e inspektimit ende nuk kanë bërritur në zonë për të inspektuar dëmet, edhe pse është epiqendra e lëkundjeve. Jo, a i s'bët fjallë me hymene, E vetmja zgjidhje për banorët janë çadrat verore. Kam kërku një çadër, se do të rri shumë kohë, do më thonë, se dihet se si, kam kërku një çadër, do më thonë, dimnore. Se me këta unë nuk më rriq, do më thonë, qa bje jashtë, bje mbrena. E njëjta situatë është edhe në fshatin Biz, ku disa prej qytetarëve ende nuk janë pajisur me çadra. Ja e kam ndërtuar vetë, që kam pas punu ndërtim dhe kam pas darasat gati të shpjerë. Të traumatizuar, banorët kanë kërkuar ndihmë tek të afërmit. Ndodhemi pranë banesës së familjes Tonuzi, ku aktualisht nuk jeton njeri, pasi janë shpërngulur në një vend tjetër për të qëndruar pas lëkundjeve të forta. Dëmet që shkaktoi tërmeti i 26 nëntorit, ju mbi vendosën atyre të tërmetit të 21 shtatorit, çka ka shtuar frikën tek banorët. Tërmeti i 26 nëntorit ka shkaktuar dëmtime edhe në qarkun e Shkodrës. Mbi 50 familje kanë raportuar dëme gjatë këtyre ditëve. Pasojat e tërmetit të 26 nëntorit që shkaktoi një bilanc tragjik në viktima dhe dëme materiale janë ndjer edhe në Shkodër. Rreth 50 familje kanë kërkuar gjatë këtyre ditëve vlerësim të objekteve për shkak të dëmtimeve të konstatuara. Kjo ka bërë që grupet e punës të zbarkojnë në teren tek ato familje që kanë sinjalizuar për dëme, siç edhe ky pallat në Lagjën Rus. Paraqesin ankesën tek rajoni, ngrisim grupin e punës me gjithë ekspertët që ka Bashkia e Shkodrës. Bajnë verifikim dhe ja kalojmë me shtabit e emergjencave civile pranë bashkisë. Nga konstatimet paraprake të grupit të punës i përbërë nga inxhinier ndërtimi dhe arkitekt, më të prekura rezultojnë banesat private të dëmtuara përpara viteve 1990. Ma shumë probleme që janë vërejtur janë në banesat private, sepse janë ndërtesat ndërtume para tërmetit 79, që nuk kanë kolona, nuk kanë traveta, domethënë. Tërmetet e vazhdueshme kanë krijuar frikë dhe panik tek shumë familje, ndaj ata presin certifikimin e ndërtimeve ku jetojnë. Presidenti